Rhetoric. Por ka speciale të nështë të debatit e njëra. Kemi për një ndarë që gjitha ditët të kemi plus për fillimin e vaksinimeve. Desh, sot në Tiranë kemi një fuar edhe gjithë drejtorin të ndorë dhe komisarët e policisë që të kontaktojnë me drejtorit të kujdesit shëndetësor që të vazhduar procesin vaksinimit në të gjithë komisariatet dhe drejtorit të policisë dhe rekordet. Këtu jam duke vazhduar të të mërkujtë të nështë të vaksinës. E ka marrë vaksinës, e të kemi zhuruar të shohën të të mëndezit, ka të një kanëtonë dhe procesin. Perfekt. Dem. Kemi këtë në pjesë në repartë që punë në një repartë të në nështë. Lerime, lerime. Do të vazhdoj gjatë gjithë ditës sot, nesër, pas nesër, dhe sa të mbaroj me shëndet. Me shëndet. Me shëndet. Do ditë kemi organizuar? Apo është si gjithë ditë të mullën? Kërë po, se përë registrumi të fot, basë të përë registrimi të të formulari dhe pas taj e vini do. Pjesë është nga mbaroj vaksinë e në zhjë pliko. Kemi bërë dhe një ndarë të shkërë të republikës dhe është përë Sa kemi total bashkë në gardën gjithër të kemi? Policia ka 1.800 punojnë për të vaksinuar, garda ka 1.300 më të vërë. Prasë, prasë, e di që në një. Në kjo e mbarojë, më të mbarojë shtë. Ne më fundojnë, no? Da e dhe jemi të shumë të arenës, të mund të kishim bërë edhe një organizim të jetër, po edhe në përrejtë, po të ka shumë të arenë dhe në rejtë. Interesant që ndje New York Times-i një artikull bazuar në drejtë drejtanishme edhe Sinovaku ishte i pari eficient. Që di? Përse një sitet e drejtanës?